Ce plăcea în seara.
Aici,
Popli Tiranës, mirëdita. Mirëdita, mirëdita, mirëdita. Ne kemi ardhur sot këtu që t'ju themi që ka një Zot që ju do. Ka një Zot që po pret që ti t'i kërkosh ndihmë. Sepse ai e ka dhe forcën të të ndihmojë. Ai është duke të pritur, e di çfarë. Ai e di stuin tënde ku ti je duke kaluar. Ndoshta ti thua, asnjëri nuk më kupton. Ndoshta ti je në një fazë që ti thua, asnjëri nuk e di dhimbjen time. Asnjëri nuk e di se sa e padashur jam. Asnjëri nuk e di se sa më dhem zemra. Asnjëri nuk e di dhe nuk më kupton çdo të thotë ti je i padashur. Dhe stuit nuk kam pushuar në jetën tënde. Sa po i kërnjë dhe vjen një tjetër. Por unë sot dua të të them ty që Jezus Krishti është ai që fashit stuhit në jetën tënde. Ai ka fashitur të gjitha stuhit në jetën tona. Dhe ne e dim që ai e ka pushtetin të thot pusho çdo stuhie në jetën tënde. Jezus Krishti e ka pushtetin sepse është shkruar. Dhe mbasi ai i në bark, di shefut e ti e ndishti. Dhe ai që ungrit në det, dhe ja, ungrit në det në stuhi. A që madhe sa valet po e mbulonin parkën, ku ata po flinin. Dhe di shefut e ti u afruan dhe u tërmeruan të zgjuar dhe i than, o Zot na shpëtone po mbaroj. Pra ju tha atyre, pse keni friko njerës besim ta? Dhe pasi ungrit qortoj errat dhe detin. Dhe u bë bunas e madhe. Dhe u bë qetësi e madhe. Ndoshta ti je një duke kaluar një stuhi në financat e tua. Ndoshta ti je duke kaluar një stuhi në martesën tënde. Ndoshta ti je duke kaluar një stuhi në shkollën tënde, ose në jetën tënde, në familjen tënde. Kudo, çdo sfidë është një stuhi. Çdo sfidë është një stuhi. Dhe për të shuar këtë stuhi, për të pushuar këtë stuhi në jetën tënde, është një zë, është një emër. Dhe ky emër është Jezus Krishti. Thirre Zotin dhe provoje. Zoti është një Zot që sfidon. I pëlqen sfida. Ftoje në jetën tënde. Ftoje sot dhe ti shikoje që do të bëhet qetësi e madhe. Dhe paqja e Perëndis do të vijë tek ty. Shalom i Perëndis. Një paqe që ndoshta ti nuk e kupton, por shpirti jot e di, sepse është paqe për shpirtin. Nëse ne vuajmë në shpirtin ton, jemi të vuajtur dhe në trupin ton. Nëse ne jemi të vrarë në shpirtin ton, jemi të vrarë dhe në trupin tonë.
Po a e di, jepi shpirtit sot shpirtin e Perëndis. Jepi shpirtit atë që kërkon, dashurinë e Perëndis. Dhe shpirti jot, duke pasur paqe, do japi dhe shëndetin e trupin e të. Jezus Krishti ka ardhur për të të dashurinë. Jezus Krishti ka ardhur për të të dashur, jo për të të ndëshkuar. Ndoshta zemra jote është forcuar dhe ti thua, aqa Zoti. Dëgjo mua, ja vlen t'i japësh zemrën Perëndis. Ja vlen ta duash Jezus Krishti, ja vlen që zemra jote prej akulli të zvendësohet sot me një zemër prej mishi. Vetëm kështu, ti mund të përjetosh çdo të thotë. Çdo të thotë i besosh Perëndis. Njerëzit të kanë zhgënyer dhe zemra jote është bërë gu. Njerëzit të kanë zhgënyer dhe ti mendon se dhe Zoti është si njerëzit. Ndoshta baba jote të ka zhgënyer, të ka keq trajtuar dhe ti thua që dhe Zoti është i tillë. Ndoshta të kanë keq trajtuar në shkollën tënde. Ke parë mobbing nga njerëzit që i ke dashur të kanë zhgënyer. Dhe ti e mendon Zotin, po kështu. Por Zoti është një atë i mirë. Zoti është një atë që të do dhe nuk është si njerëzit. Ai nuk ka ardhur për të të ndëshkuar. Ai ka ardhur për të të dashur. Jezus Krishti ka ardhur për të të dashur. Ai ka ardhur për të të shëruar, për të të çliruar. Ne kishim dhënë një konferencë dhe Zoti ka bërë mrekulli. Zoti ka shëruar dhe ka çliruar. Dhe sot është dhe për ty një thirrje. Është dhe për ty një thirrje. Eja dhe merë shërimin tënë. Eja dhe merë shërimin tënë në Jezus Krishti. Zoti të do. Jezus Krishti të do. Ai të do. Haleluja. Haleluja. Është një shpallje e dashurisë nga Perëndia për ty. Aq shumë e deshi Zoti botën, sa u kushëzua në krysh për ty. Eja dhe do të pashiten stuhit në jetën tënde. Haleluja. Haleluja. Zoti është bari ju im, asë që nuk do t'ma më mëngon. Perëndi dashur, faleminderit që asë një gjë nuk na mëngon, sepse ti ja i që i u dhe gjërat, edhe di Zot që jo më rastësisht jemi këtu Zot. Por e di që ti, qoftë edhe një person të vetëm, qoftë ti e ke sjell, që ne ti flasim për këtë dashuri. Zot, faleminderit. Ashtu si kur dikur neve ishim në errësirë edhe ti dërgove një person duke thënë që e di çfarë Jezus Krishti të do. E di çfarë Jezus Krishti ka ndryshuar breza. E di çfarë Jezus Krishti ka ndryshuar gjeneracione. Kështu që Zoti është bariu im. Zoti është ai që i drejton gjërat. Zoti ndoshta ka bërë që ti jesh pikërisht sot në këtë kohë, në këtë lokal, sepse pa Perëndin nuk është asnjë gjë nuk i del atij nga kontrolli. Kështu që nëse ti ndoshta e dëgjon këtë, ndoshta ti thua, po çfarë po flasim, çfarë po bëjmë? Unë them që lutju ti, ose është një përgjigje lutjeve asaj që ti je duke kërkuar Zotin. Duke thënë më po ku është Zoti. Ja. Zoti është duke të të folur një fjalë, duke thënë, ai është ai që i drejton situatat, ai është ai që i drejton gjërat. Kështu që ndoshta edhe thjesht për të pasur një bisedë, ne kemi dalë edhe për t'ju folur për këtë dashuri kaq të madhe që ka ndryshuar jetën tona. Për këtë Zot që është vetë dashuria. Për këtë Zot që i fashiti, tamam i fashiti stuhit, edhe tamam nga errësira të nxjerrë në dritë. Kështu që ne do jemi këtu për të thënë që eja edhe bekohu. Eja, ndoshta një mendim turpi ose o çfarë të shkoj, çfarë të bëj, të vinë në mendje, por jo. Shkele atë mendimin edhe thuaj diçfarë
po shkoj edhe të dëgjoj. Merë edhe informacion, ne si popull në fakt nuk e kemi të hapur horizontin për të marrë një informacion. Por me bindje, ja ju them unë edhe të gjithë ne që jemi këtu, që Jezus Krishti është Zot. Jezus Krishti është Zot mbi Zot. Ne jemi kundër çdo lloj religioni, kundër çdo lloj fetarizmi, ama Jezus Krishti nuk i ndau kur njerëzit. Vetë njerëzit i kanë ndarë vetët e tyre, vetë njerëzit i kanë ndarë gjërat, kurse Zoti kur nuk i ndau gjërat. Ndaj edhe Jezus Krishti është gjithmonë për bashkim, është gjithmonë për të dhënë një shpresë, është gjithmonë për të dhënë një dritë. Jezus Krishti i ka ndryshuar. Nëse nuk të thonë asnjë gjë, mund të mendosh që edhe në viti zero, ndoshta viti zero, para edhe pas Jezus Krishtit. Kjo do të thotë që të gjitha ngjarjet ishin para edhe pas. Kështu që ky Jezus Krishti është dikushi. Ky Jezus Krishti është dikushi që po të fletë ty. Ky Jezus Krishti ka bërë që ti të kalosh. Ndoshta edhe nuk do të vish, po kjo far është ajo që do të mbillet në zemrën tënde. Kështu që lejoje që të rritet. Edhe nëse pendohesh që të vish sot, jam e sigur që pas një viti, pas një jave, pas një dite, pas dy dite, gjithashtu mund të ndiqni edhe në një faqen tonë në Facebook, Jezus Krishti është Zot. Jezus Krishti është Zot. Aty do shikoni që ka shumë njerëz në fakt që asnjë nga ata nuk është bërë pishman duke ja dhënë jetën e tyre Jezus Krishtit. Faleminderit Perëndis. Thank you.
Përshëndetje të gjithëve. Zoti ju bekoft edhe pse shumica e refuzojnë. Pa diskutim që të gjithë në një moment apo në një tjetër të rasin Zot. Gjithë natyra dëshmon që ekziston dikush që ka krijuar, edhe gjithçka çfarë ne shohim dëshmon, edhe tregon që ka një Zot. Edhe që ekziston ky Zot. Edhe emri i këtij Zoti, që është krijuesi gjithçkaje, është Jezus Krisht. Ai ka qenë Zot, është Zot, edhe do të jetë Zot. Ai është Zoti që i dha bekimin Adamit edhe Evës, duke i thënë do të shumoj, edhe do t'ju bekoj. Do t'ju ruaj edhe do t'ju mbroj. Do të kujdesem për ju. Perëndia i do njerëzit. Perëndia ju në Jezus Krisht është Zoti i dashuris, është Zoti mëshirës, është Zoti faljes. Perëndia ju në Jezus Krisht e deshi aq shumë botën, sa që e dha veten e ti në kryq, për shpëtimin e gjithë se cilit prej nesh. Perëndia Jezus thot, kush e dëgjon fjalën time, edhe kush e merr atë në zemër, kush e mban atë në mendje dhe kush jeton me të, do të jetoj. Do të jetoj i lirë. Do të jetoj i lirë nga të parit e syve se si vështrojmë për rreth. Do të jetoj i lirë nga gjykimet. Do të jetoj në dorën time të dashur, thot Jezusi, sepse unë do të fitoj për ta kundër çdo sfide, kundër çdo problemi. Unë do të fitoj mbi ta, thot Jezusi, kur ata janë duke u akuzuar në mënyrë të padrejtë. Do të fitojmë për ta, thot Jezusi, në çfarë do lloj situate që ata janë. Edhe Jezusi thot, e vërteta e madhe është sepse ju të gjithë të rrisni Zot, Zot. Edhe kur unë ju vë për balë emri tim, pse i ngurtësoni zemrat, pse nuk e pranoni dashurin, pse nuk pranoni një realitetin, të vërtetën e madhe. Edhe Jezusi tha, unë jam udha e vërteta dhe jeta. Askush nuk e pati guximin ta thosh. Por Jezusi e tha sepse ishte e vërteta. Jezusi është Zoti që heton, që shikon, që di zemrat tuaja. Jezusi i di të gjitha. Jezusi di gjithçka për ju. Jezusi është gati të bëj ndryshimin në zemrat tuaja. Jezusi është gati të bëj një ndërhyrje në jetën e gjithsecili. Jezusi është gati të bëjë ndryshim për ju. T'ju shëroj zemrat, t'ju shplodhi, t'ju japi paqe edhe qetësi. Jezusi është gati që të bëni një rifillim jetë me ta, të nisni një bashkullëtim me ta. Jezusi është gati t'ju japi gjithçka çfarë zemra juaj kërkon. Jezusi është gati t'ju mbrojë nga të gjitha gojët mashtruese. Nga të gjitha fjalët mallkuese që i dhe mbi ju, Jezusi është gati t'ju mbroj. Jezusi është dashuri dhe ai e do këtë popull. Jezusi ju do, më shumë se sa gjithë kush tjetër se ju mendoni se ju do. Jezusi ju do dhe ai është i gjallë. Edhe për shkak se ai është i gjallë do të më thirr, edhe unë do të përgjigjem. Më thirr thot Jezusi sepse unë e dëgjoj zërin tënd. Edhe ai të kthehet me të njëjtën mënyrë thot, edhe ti do ta dëgjosh zërin tim. Jezusi është i vërtetë, sepse nëse nuk do të mundej të përgjigjej, ai nuk do të thosh më thirr. Ai thjesht u thërret sot, plot me dashuri. Më thërrisni thot Jezusi, edhe unë do t'ju përgjigjem. Jezusi thot, unë ju dua. Unë ju dua o njerëz. Si doj që t'i jeni, si doj që të reagoni, për sëri dashuria dhe për kujdesja ime, thot Jezusi, është mbi ju. Jezusi ka bërë që dielli të lindë për të gjithë, t'i ngrojë të gjithë, shiu të jetë për të gjithë, gjithçka është për të gjithë. Perëndia Jezus thot, ju kam dhënë kaq shumë ju kam dhënë, thot Jezusi, edhe i kërkon në këmbim vetëm zemrën tuaj. Vetëm zemrën tuaj.
Perëndia thot, më bëni një vend në zemrën tuaj. Jezusi nuk do pasurit, Jezusi nuk do asnjë gjë, Jezusi do thjesht zemra tuaja. Ashtu si qerdhi dhe kërkoi zemrën time. Edhe u bë një ndryshim radikal në momentin që unë e pranova Jezusin. Aq shumë sa që them sa shumë vite pas kam humbur pa e njohur këtë të vërtetë të madhe, pa e njohur këtë Zotë gjallë dhe të vërtetë. Ky është Jezusi. Ky është Jezusi, Zoti plot fuqishëm. Ky është Jezusi, Zoti plot pushtetshëm. Ky është i vetmi Zot. Ky është i vetmi Zot. Jezusi që ju do. Jezusi që pret me pa durim që juve të vini dhe t'i trisni. Ashtu si prindrit me zi se apresi fëmijën e ti që të trasi mami ose babi, Jezusi pret që ju t'i drejtojni ati edhe t'a kërkoni. Jezusi është gati. Jezusi po pret zërin e gjithë se cili. Jezusi është gati të kapi dorën e gjithë se cilit për ta ndihmuar. Jezusi është gati të preki zemrën e gjithë se cilit për ta shëruar, për t'i lehtësuar çdo peshë që ka, për të sheshuar edhe për të çliruar çdo rëndesë që ka zemra e tij, për t'ju dhënë paqe në çdo qetëmbetje, në çdo mëri, në çdo zemërat. Jezusi është gati t'ju shëroj. Ndërsa bota është gati t'ju thithi, bota është gati t'ju shfrytëzoj, bota është gati t'ju hedhi. Nëse ju nuk i përgjigjeni me të njëjtën monedhë, bota është gati të të flaki, por Jezusi jo. Jezusi është gati të të mbajë në krahët e tij, ashtu si askush nuk të mbanë. Jezusi është ndryshimi i kohrave, Jezusi është ndryshimi i jetës, por Jezusi është i pandryshueshëm. Jezusi është i gjallë, i vetmi emër që bëri ndarjen e kohrave, ishte emri Jezus. Edhe për ta e risa ky emër po ekziston kaq gjatë. Atëherë do të thotë që është vërtet i pushtetshëm, është vërtet i plot fuqishëm. Të gjithë emrat janë harruar, shumë emra janë thënë për shumë vjet diktatorë, njerëz nga më të ndryshmet me emra të ndryshëm, por që janë harruar sepse dikush e ka zvendësuar, por emri Jezusit ishte i pazvendësueshëm. Vetëm Jezusi nuk mund të zvendësohet. Ai është absolut. Ai është i vetmi Zot. Ai është i vetmi Zot. Ai është e vetmia dashurie. Është e vetmia e vërtetë. Është e vetmia që interesohet për zemrën e gjithë secili. Është i vetmi që u shikon, që kujdeset, që u ruan. Njerëz, sa herë keni shpëtuar nga një sëmundje, sa herë keni shpëtuar nga një vdekje, të gjithë themi, vajta në bus në Kreminës, por shpëtova. Nuk e di si ja dola, nuk e kuptoj. Sa herë kemi këto pikë çuditje na madjeton se si ndodhi. E pra, Jezusi e do njeriu. Jezusi e do krijimin e tij që e bëri sipas shëmbulltyrës së tij. Jezusi i do njerëzit. Jezusi i do njerëzit të gjithë, pavarësisht se kush është, pavarësisht se çfarë ka bërë. Për Jezusi nuk ka rëndësi e shkuara jote. Për Jezusi ka rëndësi momenti, momenti që ti ta pranosh. Jezusi u jep mundësinë të gjithëve. Të dëgjoni sot për ta. Edhe jo vetëm të dëgjoni, por të hapni zemrat e tuaja. Jam e sigur nëse do ishte një këngëtare, apo një sportist, apo dikush e Hollywoodit, apo diçka tjetër, pa tjetër të gjithë do të turreshim. Por sot, po shpalet emri që është për mbi të gjithë. Sot po shpalet emri Jezus Krishtit. Sot po shpalet emri i Zotit që ka lejuar të vish në këtë jetë, që të ka dhënë frymë jetë, që po të mban të gjallë në këtë jetë. Sot po shpalet emri i të vetmit Zot, që ka qenë nga përjetësia edhe do të shkojë në përjetësi. Si do që të jetë sjellja ime, sjellja juaj, sjellja e gjithë secilit, Jezusi nuk ndryshon. Jezusi ishte i njëjtë edhe kur unë mëkatarja, shaja, mallkoja, urreja. Jezusi është i njëjtë edhe sot, por ndryshimi është ai çfarë bëri në mua. Ai më shëroi, më dha një zemër të re, një zemër të fartë, një zemër të tua, edhe mbi të gjitha, një zemër që të duaj Jezusin, një zemër që të adhuroj emrin e ti.
një zemër që të kuptoj dhe të falenderoj atë që më dha kaq shumë privilegj, që bëri që të vinë në këtë jetë, edhe këti Zotit të qale dhe të plot fuqishëm që është kujdesur kaq shumë për mua dhe atëherë kur unë nuk e njëja, a i është kujdesur, edhe i gjithë kjo është vetëm nga dashuria e ti. Nuk e di nëse dikush do rrinte ditë e natë pa gjumë, për shokun e ti, për shoqen e ti, për mikun e ti, qofte dhe për fëmijët e ti, nuk e di nëse dikush do mund të sakrifikonte veten e ti, por nuk mendoj se mund të bëj. Në fakt nga krenaria bëhen shumë gjëra. Për të marrë një emër bëhen shumë gjëra, edhe sakrificat bëhet, po jemi të vetëdijshëm për këto gjëra. Por nga dashuria e pastër edhe e sinqert, duke parë atë që të shau, duke parë atë që të poshtyll, duke parë atë që të fshikulloj, edhe të thuash po, unë do të vdes që ti të jetosh. Këtë e bëri vetëm Jezus Krishti. Këtë e bëri Jezus Krishti, sepse ai e dinte që gjithë se cili ka nevoj për një Zot, ka nevoj për një shpëtimtar, ka nevoj për një mik, ka nevoj për një njeri që ti qëndroj pranë në çdo moment. E i vetëmi besnik është Jezus Krishti. I vetëmi Zot është Jezus Krishti. Është i vetëmi Zot që ju do në çdo gjë, në çdo moment. A i ju do edhe kujdeset për ju. A i Zot u thërret edhe u thot: o njerës, hapni veshë tuaj, hapni mandje tuaja. Më kushtoni 5 minuta vëmendje mua, thot Jezusi. Përqëndrohuni tek unë, thot Jezusi, për 5 minuta. Edhe unë do të kujdesem për ju. Unë do të vazhdoj të kujdesem për ju, thot Jezusi, në mënyrë të mrekullueshme. Perëndia thot: sikur ti kushtoni pak kujdes, edhe pak vëmendje dashurisë time. Sikur ti kushtonit pak kujdes dhe pak vëmendje thirrjes time, thot Jezus, o njerës, do të ishit ndryshe. Do të ishit ndryshe. Do të kishit zemrën më plot, pavarësisht se një shumicë mendon se ka punën, ka karrierën, ka financat, ka një emër, ka një titull, por jam e sigur që zemra e gjithë secilit e ka një vend bosh. E ka një vend bosh. Në thellësi shpirti kërkon krijusin e ti. Atë boshllëk askush nuk mund ta mbush. Askush nuk mund ta mbush. Përveç se pranimit e emrit të Jezus Krishtit në zemrën e gjithë secilit. Vendin e Jezus Krishtit nuk mund ta zër askush. Paqen e Jezus Krishtit nuk mund t'i jap askush. Dashurinë e Jezus Krishtit nuk mund t'i japi askush. Jezusi është shumik. Jezusi është i veçantë, vetëm për një arsye. Ai është dashuria. Ai është dashuria. Atje ku ka dashuri, atje ka paqe, ka shërim, ka çlirim, ka harmoni, ka jetë, ka dëshirë për të jetuar, ka dëshirë për të luftuar, sido që të jenë sfidat, sido që të jetë jeta, me çfarëdo lloj mali që mund të përballesh. Atje ku është emri Jezus Krishtit ka zgjidhje. Atje ku është emri Jezus Krishtit ka përgjigje për çdo pyetje. Atje ku është emri Jezus Krishtit ka shplodhje. Amen. Ka shplodhje. Amen. Ka përgjigje. Amen. Pse? Atëherë kur ju kanë akuzuar pa të drejtë, Jezusi ka dashur që të jetë avokati juaj mbrojtës, edhe ai Zot të rrit. Unë do t'ju mbroj juve nga çdo padrejtësi. Unë do t'ju mbroj juve nga çdo akuzë. Unë do t'ju mbroj juve nga çdo gojë ziliqare, nga çdo gojë tasheteme, nga gjithkush që kur diskurte edhe plane. Jezusi thot: unë do t'ju mbroj, sepse ju dua. Ju dua, thot Jezusi, edhe ai nuk do në këmbim asnjë gjë tonë përveç zemrës tonë, zërit tonë, mendjes tonë. Jezusi na do thjesht neve. Lutemi edhe të rrasim sot hir Jezusit mbi gjithë secilin. Fjala e Perëndisë edhe kjo fjalë që po thuhet të preti zemrat e tuaja, edhe që vetë Jezusi t'u preki, vërtet t'ju preki zemrat, t'ju preki mendjet.
të hapi veshët tuaj të shurdhër edhe të bëj që të bien ato luspa edhe ajo perde që është përpara syve tuaj edhe në mendjet tuaj. Për kaq vite kushdo qoftë mosha juaj jeni duke thirrur Zot. Pavarësisht se kujt Zoti keni thirrur, sot erdhi momenti, ndoshta e keni dëgjuar e keni parë, jam shumë e sigurt. Edhe dini që ekziston një Zot Jezus Krisht, por mos rrini indiferent. Mos rrini indiferent ndaj dashurisë së vërtetë, ndaj burimit të dashurisë. Të gjithë kërkojmë të na duan, edhe të gjithë duam, duan që ne ti duam. Ky burim dashurie ka ardhur nga Jezusi. Është nga Jezusi, edhe do të vazhdoj të jetë nga Jezusi. Jezusi i do të gjithë. Jezusi nuk është ndarë si njerëzimi. Jezusi nuk është ndarë si racial. Jezusi nuk është ndarë si klasave, as i shtresave. Jezusi është i njajtë. Jezusi është me të gjithë. Jezusi i të do të gjithë. Amen. Jezusi i do të gjithë. Amen. Jezusi i do të gjitha zemrat që i hapin ati dy erë sot edhe i thonë, eja Jezus të kun. Eja Jezus të kun. Jezusi i do të gjitha ato zemra që përulem për para ti edhe i thonë, Zot, të duam ty. Jezus është emri Zoti që unë kam thirrur deri më sot, por nuk e kisha gjetur. Jezus ti pas ke qenë Zoti dhe unë nuk e dia. Kam qenë verbër, por ti më hape syt. Kam qenë e shurdër, por ti më bëre që unë të dëgjoj për emrin tënd dhe fjalën tënde. Jezusi ju do. Jezusi ju do. Jezusi ju do. Amen. Edhe Jezusi do që të bëj banes në zemrën e gjithë secilit. Jezusi do që t'ju shpëtoj. Jezusi do që juve ta vazhdoni rrugtimin e kësaj jete bashkë me të. Jezusi do që t'jetë bashkëfudhëtar në jetën tuaj. Do që t'jetë bashkëshoqërues me ju. Jezusi do që t'jetë i pranishëm kur ju hani, pini, flini. Në çdo bisedë, ai do t'jetë i pranishëm me ju. Ai do t'i api mendimin e ti. Ai do të shtri dorën e ti për t'ju bekuar. Ai do të shtri dorën e ti për të derdhur bekimin e ti, hirin e ti, mëshirën e ti, faljen e ti, dashurin e ti, gjithçka çfarë zemrës tuaj ka munguar. Vetmia juaj ka nevoj për një shoqërus besnik. Trishtimi juaj ka nevoj për një gëzim. Rëzimi juaj ka nevoj për dorën ngritëse, e cila vjen vetëm nga Jezusi. Zhgënjimi i miqve, i shokve, i të afërmve, refuzimi nga të gjithë, mos pranimi në shoqëri për një apo për një arsye tjetër. Jezusi është gati për gjithë secilin prej jush. Jezusi është gati. Jezusi është gati. Dashuria e tij është gati të derdhet në zemra tuaja. Ai është gati për gjithë secilin prej jush ta bekoj, ta mbroj, ta shëroj, ta çliroj. Jezusi u do, prandaj ai edhe u thërret. Jezusi ju bekoft. Edhe qofte afër dita kur ato çfarë keni dëgjuar, nuk do të ngelem pa ju prekur zemrat edhe pa medituar natën. Amen. Qofte afër dita kur zemra juaj do të kthehet edhe mendja juaj pa menduar do të cilëni në mendje emrin e Jezusit. Amen. Kërkojni Zotin edhe i thoni, nëse vërteti Jezus Krishti e Zot, atëherë fol, unë të dua. Jezus i thot, mos më provokoni, por gjithashtu a i e di këtë brez, a i di gjithse cilin, a i e një kombin, a i e një karakterin, a i një me rënje me dëmbad gjithse cilin, edhe i thot, unë ja ku jam, nëse doni, unë jam gati. Jezus i nuk rrimë shyër, Jezus i rihaptazi, a i të rret shqipë. A i thëret haptazi, a i thot, unë jam Zotit a Jezusi. Unë jam Zotit a Jezusi. Amen. Edhe a i ka 2021 vjetë që po thëret, njerës ju dua. Burra, gra, fëmi, të rinj, pleq, ju dua, thot Jezusi. Ju dua, thot Jezusi. Jezusi do t'ju bekoj në momentin që ju do t'a pranoni atë. Jezusi do t'a bëj ndryshimin tuaj, ashtu si që ka bërë me shumë e me shumë njerës të tjerë. Jezusi është dashuri. Jezusi është dashuri. Jezusi është paqe. Jezusi është miku besnik. Jezusi është miku më besnik. Është shoku më i mirë. Është i vërteti. Jezusi është jeta e gjithë secilit.
Jezusi është Zot. Jezusi ju do. Jezusi do zemrën e gjithë secilit. Amen. Jezusi është gati për të bërë vendin e tij në zemrën tënde nëse ti e hap zemrën. Jezusi është gati t'ju mbuloj edhe t'ju rrethoj me dashurinë e tij. T'ju mbushi plotë për plotë. Është gati të heqë çdo meratë që juve keni. Çdo problem tuaj në Jezusi është gati që ta sheshoj. Thjesht pranojeni atë edhe thirreni në zemrën tuaj. Haleluja. Zoti ju bekoft të gjithëve. Amen. Amen. Haleluja. Dhe unë do të lutem tani. Jezus, unë lutem në autoritetin e emrit të në Zot, që të hapet qjellin bë Tirana. Hapet qjellin, Zoti mi shenjt. Hapet qjellin dhe dërë dashurin të ndë. O Zot, unë të lutem për të gjithë të sëmurët, kudo që janë. Zot, i shpresa e tyre, i doktori tyre. Ti e Zoti që shëron, Zot, të lutemi për gjithë Tiranën. Kushdo, Zoti mi shenjt që është në për spitale, kushdo që vuan të shërohet tani në emrin e Jezus Krishtit. Ne lutemi, Zot, për të gjithë spitalet, atje ku janë sëmurët, Zot, që shërimi jo të zbres. Ne lutemi, Zot, i mishen që fryma e shërimit të arrijë njerëzit në për spitale dhe ata të marrin shërim tani. Ne emrin e Jezus Krishtit, ne lutemi për gjithë ata njerëz që nuk kanë asë shpresë. Zot, Perëndi, ne i bekojmë sot që shpresa e tyre ti është ti, Jezus. Zot, ne lutemi për të gjithë fëmijët në gjithë qytetin e Tiranës. Të kenë shansë të të njojnë ty, Zot. Të kenë shansë për të të dashur ty, Zot. O, Zot, Perëndi, dhe ne lutemi që mos të mungoj fëmijëve dashuria, Zot. Ne lutemi, Zot, kundër frymës së divorcit. Në gjithë Tiranën, ne lutemi kundër frymës së divorcit. Ne i themi jashtë ka familjes shqiptare. Çdo frymë divorci jashtë. Çdo frymë kurvërie jashtë ka Tirana dhe nga familjes shqiptare. Çdo frymë tradhtie jashtë ka familjes shqiptare. Çdo frymë varfërie jashtë. Çdo frymë varfërie jashtë ka familjes shqiptare. Nuk kemë të drejtë të vjedhësh familjen, nuk kemë të drejtë të vjedhësh dashurinë, nuk kemë të drejtë që gjithë brezi i ri është i papunë, nuk kemë të drejtë. Çdo frymë varfërie të largohet nga familjet tona. Në emrin e Jezus Krishtit, ne i shpallim burrat tanë me punë, ne i shpallim djemt tanë me punë, ne i shpallim brezin e ri me punë. Zot, Perëndi, ti e ke bërë popullin shqiptar një popull të bukur, një popull të zgjuar. Ti i ke bërë burra shqiptar të ditë të drejtoj. Ti ke bërë burra shqiptar, Zoti më shenjt, me një karakter të fortë. Prandaj, çdo gjë që ju është vjedhur, burrëria e vjedhur të kthehet mbrapsht. Fryma e dembelizmit, sot e kryqëzojmë në emrin e Jezus Krishtit. E kryqëzojmë dhe ne lutemi për çlirim. Lutemi për çlirim të familjeve tona në emrin e Jezus Krishtit, dhe ne lutemi për punë. Gjithë brizirit të ketë punë. Ne lutemi për punë, për dashurinë në familje. Ne lutemi për kthimin e dashurisë në familje. Zemrat janë bërgur në familje. Askush nuk kam respekt për prindrit. Në emrin e Jezus Krishtit, ne i themi kësaj frymë mos respektuese jashtë. Ne tërësim dashurinë në familje, dashurinë ndërmjet motrës dhe vllajit, dashurinë ndërmjet prindërve dhe fëmijëve, dashurinë në shoqëri, dashurinë të sinqertë pa interes. Në emrin e Jezus Krishtit, dëbojmë dhe lidhim çdo frymë mashtruese. Çdo frymë mashtruese. Në emrin e Jezus Krishtit, ne tërësim sot lidhje dhe bekimin e Perëndisë në çift. Ne tërësim bekimin e Perëndisë në familjes shqiptare. Ne tërësim dashurinë. Ne të rasim shëndet, ne të rasim paqe, ne të rasim çdo gjë e mirë që vjen nga Jezus Krishti të vijë në familje shqiptare. Dhe çdo gjë që është vjedhur jashtë, ne e lidhim sot vjedhësi në emrin e Jezus Krishti. Ne e lidhim atë vjedhës që ka shkatruar martesën tënde. Ne e lidhim atë vjedhës që ka shkatruar dashurinë tënde. Ëndrat e tua, e lidhim çdo vjedhës të ëndrave të tua. E diti, të gjitha gjërat janë në ratë të parë në shpirtë. E diti që magjia ekziston, e diti që mallkimet ekzistojnë, e diti ndoshta ti vete në për grahina, në për kafene, e ku ta di unë këtë ku djalli të kacuar. Dhe ty të zhdukur në fillim mirë, po ata kanë vjedhur jetën tënde. Krishti ka ardhur për të çliruar. Krishti ka ardhur për të të çliruar. Që fejesa jote të funksionojë, që ti të fejohesh.
Zoti do që ti të fejohesh. Zoti do që ti të martohesh. Zoti do që ti të kesh fëmijë. Zoti do që ti të kesh punë. Zoti do që ti jesh i suksesshëm. Ky është Jezus Krishti. Zoti nuk ka ardhur për të dënuar, po për të ngritur në nivele të reja, për të ngritur në nivele të reja. Ti nuk je turp i familjes tënde, jo. Eja në Krishtin, ai do të bëjë që ti të jesh drita dhe ti jesh nderi i familjes tënde. Sepse Zoti ndryshon jetë. Jezus i ndryshon jetë. Jezus është i gjallë. Haleluja. Është i vetmi Zot ku ja vlen të thuash, unë do e provoj. Unë do të rres emrin e Jezus Krishtit. Merre në provë. Nëse deri ti e ke thirrur diçka tjetër, Zoti është i gjallë. Merre në provë. Thuaj, Zot, unë do të provoj. Nëse ti Jezus Krisht, unë e kam bërë këta para 27 vitesh në një fazë të e për të trishtuar të jetës time. Dhe i thash Zot, nëse ti Jezus Krishti, atër unë po e provoj. Dhe ai e ma dështoj vetën e ti. Haleluja. Dhe unë lutem sot kundër çdo fryme magjie në familje tënde, kundër çdo fryme i dhujtarie në shpinë tënde, kundër çdo gjeje, çdo mallkim të ngrënë, çdo mallkim të veshur, çdo mallkim që ti e ka përzyer në emrin e Jezus Krishtit të digje tani. Dhe unë do shpallu të lirë në emrin e Jezus Krishtit. Unë lutem sot. E di ti që trishtimet e tepërta të njerëzit i forcojnë zemrën. Trishtimet dhe dështimet e tepërta na bëjnë të veshim një mur rreth zemrës tonë. Dhe njerëzit thonë nuk dua më. Nuk dua të dua, edhe jetojnë si ti jetojnë. Por Zoti do të zbuti zemrën sot. Zoti do që ti të jetosh me ndjenja, jo ti mbyllësh ndjenja, jo të thuash nuk dua të ndjej më. Por Zoti thot të ndjesh dashuri, të ndjesh me shumicë dashurin, sepse Zoti vetë është dashuri. Ky është drita. Dhe unë lutem sot, në emrin e Jezus Krishtit, çdo frymë mashtruese që të thotë bëu i fortë dhe mos duaj asnjë, të largohet tani. Çdo frymë që të thotë nuk së duhet një Zot, jashtë. Çdo frymë ateizmi, jashtë. Çdo frymë e çdo besimi të gabuar, jashtë. Ti nuk je më sklav. Nuk je më sklav. Unë shpall sot në emrin e Jezus Krishtit lirinë për ty. Ti je i lirë. I lirë nga mëkati jotë në Krishtin Jezus, i lirë. I lirë nga sëmundja jote, i lirë. I lirë nga rëzimi jotë dhe nga çdo prang në jetën tënde. Unë lutem për Tiranë, që një frymë evangelizimi të çohet. Unë lutem që një frymë ungjilli i thjartë të zgjohet, ku Zoti të veprojë me shenja dhe mrekulli. Dhe që të hapet kjo rrugë në Tiranë. Në emrin e Jezus Krishtit, në emrin e Jezus Krishtit, unë lutem sot për ty, që Perëndia të të mbush jetën, që Perëndia të japë kuptim jetës tënde, edhe që ti të kuptosh, Jezus Krishti rron me të vërtet. Haleluja, ne e bekojmë Tiranën, ne e thërasim çdo familje të Tiranës, mbjellim Krishtin sot, në çdo familje të Tiranës, ne e bekojmë, dhe shpallim mbi çdo pallat, mbi çdo shtëpi, mbi çdo lokal, mbi çdo dyqan bixhozi, në gjithë lojrat e fatit, kudo. Ju themi të përuleni, sepse Jezus Krishti është Zot, dhe asnjë nuk do vjedhë më popullin shqiptar. Asnjë loj, asnjë bixhoz, asnjë gjë nuk do ta vjedhë më popullin shqiptar, sepse populli shqiptar është i lirë. Në emrin e Jezus Krishtit, e shpallim Jezus Krishti është Zot në çdo centimetër të Tiranës. Dhe ne themi po. Amen. Haleluja. Amen. Lavdja qoftë Zotit.